Një shqitja energjis nga heci i Moglicës, hidrocentrali më i madh në projektin hidroenergjetik të Devollit, duke shënuar kështu një tjetër zhvillim të rëndësishëm në fuqizimin e sistemit elektroenergjetik në Shqipëri. I pranishëm sot për të parë nga afër veprën gjigante që është ndërtuar ishte kryeministri Edi Rama dhe ministrja e energjisë Belinda Balluku. Diga e Moglicës është me një lartësi prej rreth 167 metra, një nga më të lartat në botë në llojin e vet sipas kryeministrit. Mbushja e rezervuarit të Moglicës filloi në qershor të vitit 2019. Moglica është një nga dy hidrocentralet e Kaskadës së Devollit, përveç atij të Banjës, i cili është në operim prej vitit 2016. Investimi për këto dy hidrocentrale për llogaritet në mbi 530 milion euro dhe mundëson rritjen e prodhimit të energjisë në Shqipëri me 17%. Heci ka një tunel për prurjen prej rreth 11 kilometër që do të kanalizoj ujin nga rezervuari i Moglicës, i cili është i pari i llojit të vet në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama tha se fuqizimi i mëtejshëm i sistemit shqiptar të energjisë do të vijoj me Skavicën, vepra madhore e mbetur në sytar prej më shumë se gjysmë shekulli, e cila do të nisë të ndërtohet vitin e ardhshëm pas përfundimit këtë vit të projektit të detajuar inxhinierik.